Do befasoheni, ky është përbërësi që bën mrekulli për dhëmbët tuaj. Për fat të mirë, uthulla natyrale e përbërë nga mollë të fermentuara funksionon më së miri edhe për zbardhjen e dhëmbëve. Ky ilaç natyral përmban enzima esenciale, minerale dhe vitamina dhe mundet të heqë njollat nga dhëmbët si bakteret nga goja juaj. Kur përdorni uthull molle mbi dhëmbët tuaj, tundeni shishen e parë, në mënyrë që kompozimet të ndodhen në fund të shishes dhe të përzihen mirë. Gjithmonë e holloni me ujë sa më të pastër, pasi uthulla e mollës është acid dhe mundet të heqë smaltin nga dhëmbët dhe të shmangni përdorimin e shpeshtë të saj. Uthulla e mollës është një dezinfektues i fuqishëm me një veprim të butë i cili heq njollat, zbardh dhëmbët dhe largon kavitetet. Shpëlani gojën me uthull molle të holluar me ujë dhe bëni gargarë për të parandaluar problemet e ndryshme orale.